Disa shtetas të përfshirë në ngjarje të ndryshme janë proceduar në gjendje të lirë nga policia e Lushnjës dhe e Fierit. Specialistët për hetimin e narkotikëve referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin K, 21 vjeç, banues në Lushnjë, pasi gjatë kontrolleve fizike ju gjetën doza kokaine dhe kanabisi, të cilat u sekuestruan me cilësinë e provës materiale. Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Lushnjë referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin NM, 50 vjeç, dhe RV, 36 vjeç, të dy banues në Kolonjë, pasi dyshohet se për motive të dobta kanë goditur me grushte një shtetas 40 vjeç. Ndërkohë, specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Fier referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasit RSH, 55 vjeç, dhe ISH, 32 vjeç, banues në Fier, pasi dyshohet se për motive të dobta kanë goditur me grushte një shtetas 46 vjeç, dhe NK, 50 vjeç, për veprën penale ndërtimi palishëm. Gjithashtu dy shtetas kallëzuan PD, 72 vjeç, se në magazinën e tij në fshatin Varibob janë vjedhur disa vegla pune, po punohet për identifikimin dhe kapjen e autorëve të rastit. Dhe RK, se më datën 08/11/2025 ishte larguar nga banesa bashkëshortja e tij, shtetësia NK, po punohet për gjetjen e saj. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Fier për veprimet të mëtejshme.